ky po të ngrej po doja tu jemi me zotin Sheqe nuk është çështje emri nuk është çështje emri po duke po po jemi duke mbrojtur të njëjtën që humbasim këtë po them nga fillimi i emisionit shiko un vetëm më shumë se aq nuk fitojnë të tjerë po si jo po si nuk fitojnë atë po them diçka Arion Veli ai me sa do para të ketë kryetari më që nuk ka vota të PS-s i merr të ligat fitore kush po juve harroni që këta njerëz janë në partinë më të madhe elektorale kështu që nuk është vetëm çështje parash. Po bashkua vetëm me çështje parash, ja çopi. Sa zoti Sheaj do t'i frymëzoj njerëzit po të marrë. Në Tiranë, shikoj, në Tiranë ndotja është në nivele të rrezikshme. Ndotja e ajrit, e matur nga operator të pavarur. Ndërtimi është atje ku zban më nuk na ka zënë frymën, ndërtimi. Qendrat historike, trashëgimia, gjelbërimi, fushat e sportit, të gjitha. Si ka mundësi që votohet i shtohen votat? Se si ka mundësi, rrugë s'ka, bëra një orë për të ardhur. Frymë s'po marrim, shëndeti është në rrezik. Trafiku, parkingu të merë gjysmën e ditës. Pse rritë e votat? E kam të ata socialistët. E kam të ata socialistët e tu që thua kapatit socialistët. Po si rritë e votat një votat? Sëpse shikojnë diçka tjetër, shikojnë diçka tjetër, pa tjetër që Tirana është bërë me këtë mënyrë se si po ndërtohet, i duhet bën fre. Pa diskutim që Tirana ka probleme të mëdha, por Tirana ka edhe një ndryshim për sa i përket pastërtisë, ka edhe një ndryshim për sa i përket disiplinës në rrugë, ka edhe gjëra pozitive, nuk ka vetëm negative. Po është 2025. Mund të duke thënë jo po nuk blien vota në Tiranë, sikur ne po themi që Erion Velia i merr thesin e parave dhe del te sheshi flamur. Sheshi s'ka ndërtuar. Edhe në Vlorë, po. Edhe shpërndan para. Po shije ke, po. Më na e shpjegon me po të bë që ta vëmë në fjalor këtë si quhet. Do të thonë përveç blerjes këtu me lekë në kupton edhe ku tjetër. Ta them, ta them. Atë. Po vetëm mos bërti, të merr qet. Jo, qet fare marr. Po tham, po folëm ta më, po folëm qet, unë marr qet. Tani unë të them një gjë. Nuk po thot njëri që fitoj Beliaj, i më një fitoj Rama, fitoj sistemi. Fitoj sistemi, është ngritur një sistem ku është kapur komplet ekonomia dhe të gjithë janë në kontrolin, po mërë po, kanë kapur ke kontrol, ke kapjen e sistemit, ke administratën të kapur, dhe ke pastaj edhe ekonomin që është një loj administrate, d'akord, që kontrolohet nga pushteti. I gjithë ndërtimi, industria e ndërtimit në Tiranë, kontrolohet nga pushteti. Sepse kontrolohet nga leja e ndërtimit. Po dhe kutia e blenë ndërtimit. Po mirë, dakord. Gjysma e ndërtuesve janë të djathtë. Të ta shpjegoj, të ta shpjegoj. Tani, sekondë, më kërkove ta shpjegoj. Ta mbaroj, vetëm ta mbaroj. Dhe nuk fiton Beliaj, jo. Është e qartë që fiton sistemi Gjergj Edi Rama me ato para që kanë ata. Ore Edi Rama dhe një gomar të kishte marr, të kishte kandiduar në Tiranë, do fitonte. Po do fitonte se ka parat. Dhe me ato para ke kapjen ekonomisë. Kapjen e medjave, dhe ti e di shumë mirë se si funksionon dhe çfarë. Po patjetër sa na akuzove që marrin lekë. Po akuzove, është të ti e di shumë mirë se si funksionon, e din gjithë ata që na dëgjojnë. Po, përfundoje, se do. Kjo është kam idenë që vazhdoj ta bëj pak analizën e emrave, jo të gjithë, mbase po. Kjo është për të shkruar. Duat ndalem dhe vetëm te Gjirokastra, se me që Tiranën dakord e diskutuam. Sërish Tritan Shell. Hera e tretë që është titan shtetë? Këtu ja për t'i vërtetuar tanit që nuk e kemi me, do me thënë... Jo, jo, asun s'ka mundësi personale, po a mundësi e lirisi... Sens unik, pra që diskutim... është diskutim këtë të mëtë mëla, është diskutim këtë anit rita shumë. Jo, është diskutim. Për të marrë me emrat e drituës vetrim, pa diskutim. Kjo është një emrë që është diskutim, për mendimin tim, ha? Zoti Shehu e ka kryer misionin e tij, karrierën e tij politike aq më tepër si kryetar qarku në Gjirokastër. Aty vjen nga një histori e idhur dhe e zgjedhjeve të 2021-shit, se këtu prandaj zoti Shea i thot, por nuk mase e ka ruar ose nuk e ka ditur këtë historinë e Gjirokastrës. Aty ishte zoti Tavo për të fituar nga LSI-ja, edhe minoritarët e zoti Tavo, se zoti Tavo, këto janë realiteti zgjedhjeve në Shqipëri. I ka pothuajse zgjedhësit e tij, i ka si kanë zgjedhjet me vete.